tentoi të përdhunoj kolege në furën e bukës pranga 48 vjeçarit në Tiranë. Një person në Tiranë ka tentuar të përdhunoj kolegen me të cilën punonte. Burimet nga policia thanë se ngjarja ka ndodhur në një furë buke gjatë ditës së martë, ku i dyshuari ka prekur në pjesë intime dhe ka tentuar ta përdhunoj. Gjithçka, teksa e dëmtuara punonte në furën e bukës ku punonte dhe i akuzuari. Ish rezistenca e gruas bëri që ajo të shpëtoi për të bërë më tej denoncimin në polici. Lidhur me ngjarjen, efektivët e policisë së komisariatit nr. 6 kanë bërë arrestimin në flagrancë të shtetasit në kë 48 vjeç. I ndaluari akuzohet se ka tentuar të kryejë marrëdhënie seksuale me dhunë me kolegen e punës së tij.